Ndron jetë në reanimacionin e Qesutës, studentja 21 vjeçare e gazetarisë Sultana Saliesi. Pas rreth 2 muaj gjysmë në një prej sallave të reanimacionit, 21 vjeçare nuk mundi dot të mbjetonte sëmundjes së rrallë që e kishte prekur prej pak kohësh. Ka qenë ora 7 e mëngjesit të sotëm, ku vajza e humbi betejën me këtë sëmundje, e cila i paralizoi organet jetësore një nga një. Ndërsa familjarët e saj mbetën të zhgënjur nga përkujdesja e ministrisë dhe dora e shtetit shqiptar në hallin e rënd që u kishte rënë. Përpos sëmundjes së rrallë pak ditë më parë, mjekët konstatuan se 21 vjeçarja ishte prekur edhe nga dy infeksione gjatë kohës që qëndronte në spital, gjë e cila ndikoi në përkeqësimin e shëndetit të saj. Familjarët e indignuar u shprehën për News 24 se nuk gjetën mbështetjen e strukturave të shëndetësisë për kurimin e vajzës jashtë vendit, edhe pas shumë sensibilizimeve të bëra, ndërsa falendëruan qytetarët e Elbasanit dhe të gjithë ata që kontribuan për mbajtjen e vajzës në jetë, duke bler medikamentet privatisht. Ndaj mëngjesit, vetëm ku morëm verë, domethënë rasti bot, duke ditur një gos 21 vjeçë një studente mbaronte shkollën si. Dhe për një firmë apo për 100.000 euro që mund pjetë kafe nga 18 e blokut, ajo sot ndroj jetë. Ku nuk ka shtetë, s'ka shëndetësi. Një dhomë 4x4 nuk ndodhi për vajzën tonë, po arriti krasa saj së mundi aq të vështirë dhe të rravë, mori dhe dy infeksione të rënda këtu në spital, dhe sot asaj ka plasur hemoragji dhe ndroj jetë. S'ka shtetë, u lodhëm 2 muaj e gjysë, në përdyer të qeverisë, dhe ajo studente sot nuk do kishtë ndëruar jetë, e donë të jetën, e donë të shkollën, nuk ka fjalë më, falenderojmë juve, dhe këto mjekime asa janë bërë falë iniciativës tuaj, zëmërgjërsis tuaj, dhe gjitha ti popullit të Elbasanit, dashamirësve tanë, që kanë ndihmuar familjen. Dhe ti iki një vajzëre 21 vjeç, edhe perëndia preket, jo njerëzia. I ati vajzës Dane Saliesi, mes lotësh deklaroi jashtë kamerës se ministri i shëndetësisë nuk e pa njëherë vajzën e tij të sëmurë me sy, duke lënë pa përkraje dhe në mëshirë të fatit, derisa erdhi fundi i saj.